Arsyet e mrekullueshme përse duhet të konsumoni një moll para gjumit. Të hash diçka përpara se të flesh mund të sjellë probleme gjatë natës, sepse ushqimet në orët e vona rëndojnë stomakun. Nëse kjo është e vërtetë për shumicën e ushqimeve, molla mund të jetë zgjidhja më e mirë para gjumit. Ka përmbajtje të lartë vitaminash dhe mineralesh, antioksidant, polifenole dhe pothuajse fare yndyrë. Mollët janë të pasura me vitaminën C, B6 dhe kalium, të cilat mund të parandalojnë gjendjen e gjumit. Vitamina C gjithashtu ndihmon në uljen e presionit të gjakut, përmirëson frymarrjen dhe uljen e nivelit të sheqerit në gjak, duke përmirësuar gjendjen e relaksit. Kaliumi shërben si një elektrolit që i dërgon sinjale trurit për të mbajtur një ritëm të rregullt të rrahjeve të zemrës. Vitamina B6 mund të zvogëlojë stresin dhe të ndihmojë nxitjen e serotoninës, neuroni që lajmëron gjendjen e gjumit. Po kështu, B6 ndihmon dhe në djegjen e yndyrnave gjatë natës. Polifenolet janë antioksidant që gjenden kryesisht në lëkurën e mollëve, kështu që lëngu i mollës ose molla pa lëkurën nuk mund të ketë të njëjtën përmbajtje polifenoli si molla me gjithë lëkurë. Me gjithë këto të mira, bëni mirë të konsumoni një kokër mollë përpara gjumit.